Ditën e parë kur kam hi në shpi e kam ni veten shumë siklet. Ka qenë një energji shumë e ranë, pavarësisht e di m'priti mirë, por me të vërtet thojsha qysh me dalë sa ma shpejt. Nuk e kam kuptu, thash qysh muj me menaxhu këtë situata, mo e kalova di qysh. Ka qenë shumë ditë e vështirë, po. Londri o i lindum për animator, na për hotela. Momenti ma i vështirë ka qenë kur, do më thonë, atë natë, ku e kena pas një debat të ranë me Londrimin, aty pjesa Dubajt u ba aq e madhe, dhe thash, nashta thash, kam thonë diçka gabim, aty kam ni vetën shumë diqysh seklet. Zakonisht si jetën jashtë si këtu nuk dorëzona kurrë dhe besoj se edhe publiku e ka kuptu se një jetë nuk ban mu dorëzu kurrë. E ata djemë që janë dorëzu, ose ata banorë që janë dorëzu, ata janë sot të shpia, do më thonë, unë kur nuk dorëzona, ja. Sjellja sajna ke nivelin më të poshtën që ekziston. Forcë për me vazhdu, më ka jep në prime-in e parë, kur bija e pata një debat me bijën, dhe aty kam kuptu se, okej, do më thonë, do lojtarë se se kam prit hiq, ata mu gjujtën pa prit pa kujtu, dhe aty thash, okej, kjo forca se më ka dhonë për me vazhdu dhe me kallzu vetën se nuk dorëzona dhe ajo ka qenë një arsye pse atëherë, do më thonë, unë ju kam gjujt treshit për shesh. Për vetën kam zbulu shumë sene. E kam kuptu se aq ma shumë se je vetvetja, edhe seriozisht depërton ndryshe, aurën e ki ndryshe, energjia ndryshe. Kejt po thojnë se Alba është në Alba Re, Alba Re është në Priludës, kjo ka përfitu shumë për shumë sione. Vallaj pak ma shumë. Shumë ma shumë ka përfitu sione. Dhe edhe komplekset, do më thonë, u heken, do më thonë se s'ma niki fort se shka të mendu publiku, se kesh fokusu qas shumë loj. Me ty kur s'kisha një dhe biznes, ati për shka? Se lunë me emociona ditë për ditë. Zbulimi ma i madh është në se me të vërtet vetëbesimi më ka hypë edhe ma shumë, me qenë vetvetja edhe ma shumë, edhe si e kam pas atë shprehjen të bukur se thësha aq ma shumë se je vetvetja, aq ma afër je Zotit, se do më thonë je, do më thonë unik në atë pjesën tonë. Bye bye. Ka! Bye bye. Se, Bye la bye. garaj! Bye bye. O, la garaj! Bye bye. La garaj! Fake! Mashtruse! Dhe ajo më ka ndimu shumë dhe besoj se kur dalë këtu pi Bigut, jam shumë njeri ndryshe se të pjesa komplekset, të pjesa vetëbesimit dhe të pjesa, do më thonë, guximit. Ajo më ka ndimu shumë. Sonte ka siguruar vendin në finale. Ludo! Kur kam shku në finale, mënyrën që kam shku ka qenë shumë interesant dhe me të vërtet një 3 ditë kam qenë full adrenalin edhe normal kur populli shqiptar, kur ta jep atë farë dashnien, atë farë vlerën, është ndjenje, se nuk mundesh me shkru, ka qenë një prej momentave ma të bukura të jetës time. Tonë këtë mundësi se ju ka afru me hup qas shumë ku me do njerëz se e kanë fut në comfort zone. Tash ti të mendu lojën kronologjikisht pi fillimit të na në barem, besoj se nuk kam bo gabime. Jam konë shumë full aktiv, guximin se e ka pas, vendimet që i ka morë, janë konë 89% banorët kundra meje, por nuk jam dorëzu, e i kam qëndru mendimit tem, dhe ajo besoj se mu ka shpërbly mas mramte edhe unë e kam marrë në finale. Publiku e ka po, jo veç Ludën e vërtet, publiku e ka po Ludën super të vërtet. Edhe kjo më ka ndimu shumë edhe gjithmonë në tham, qoftë se ti ki një histori edhe ki përvojë të jetës, normal se të ndihmon në momentin prezent, edhe kjo më ka ndimu në Big Brother shumë, unë e besoj se këtë historien, do më thonë, këtë dijen që kam mbledh në jetën time, e kam dhonë 100% këto, e kam meritu, do më thonë, më konë ku jam shto, po. Kur e vendos me ardhë Big Brother, duhet mentalisht më konë shumë gati dhe duhet më konë shumë i fort, po. Do më thonë, ka bo shumë atë shumë.